Tani është koha për intervistën e pasdites, por si që sheni nuk e kam tëftuar në studio më Safirin me të cilën do të bëjmë intervistën, por normalisht si që po bëjmë edhe kove të fundit është për mes Skype. Do të kem një lidhje me hulumtuesin dhe gazetarin e njohur, Marin Mema, sepse në fakt Serbia ka kërcënuar në lidhje me një dokumentar që ai e ka tituluar si Mashtrimi Serb me objektet e kultit të krishterë në Kosovë. Marinin e kemi në lidhje dhe do të pyesim më shumë rreth këti dokumentari. Përshëndetje Marin, mirë se erdhen pas dite. Përshëndetje, mirë se u gjitha. Cilat janë arsyet e kërcënimit të nga Serbia për këtë dokumentar që ke realizuar? Për çka bëhet fjalë më tepër për këto? Në fakt janë ato që ka ndodhur gjithmonë. Tarët përpiqemi të tregojmë të vërtetat, gjithmonë hasim në këtë lloj kundërshtimi, në këtë lloj agresiviteti, në këtë lloj revolte, po e quaj kështu, të fqinjve tan, të cilëve me sa duket nuk u pëlqen që historia tregohet ashtu siç është. Dokumentari ka folur për objektet e kultit që ndodhen në Kosovë, ato objekte kulti që sot janë uzurpuar nga serbët, por që në fakt në gjenezën e tyre i përkasin absolutisht në mënyrë të faktuar popullsisë vendase, popullsisë autoktone, shqiptarëve. Janë objekte kulti iliro-arbërore, të cilat më pas, me ardhjen e dyndjeve slave, por ma di asë në atë moment, por shumë më pas, filluan të zaptohen. Kjo është një vërtet që nuk e themi ne, nuk e themi ne shqiptare, dhe thonë dokumentat, dhe thonë jo vetëm dokumentat që janë zjerë nga studiues të shumët në Shqipëri dhe në Kosovë, për thonë dokumentat shumët të autorve të huaj, thonë në letrat e shumët të papëve. Pra, kemi të bëjmë objekte kultit cilat janë uzurpuar dhe për fat keq me një histori të gënjeshtër, slavët, serbët kanë arritur të manipulojnë të gjithë historinë duke i paraqitur këto sot edhe në opinionin ndërkombëtar sikur të janë tyret. Por në fakt, ne e dim që janë absolutisht shqiptarëve. Qka ka qenë konkretisht, si ka qenë reagimi i tyre, qfar kanë thënë për dokumentarin? Po në fakt ka patur një reagim masiv të gjitha medjave në Serbi, ashtu si ka patur një reagim të Ministrisë së kulturës atje dhe të institucioneve të tjera, të cilat e kanë quajtur tërsisht propagandë, e kanë quajtur të rrem, ku në fakt i gjithë dokumentari është jo vetëm i mbështetur mbi historian të nderuar, mbi studiues të nderuar, por edhe mbi fakte që nuk mund të kundështohen. Askush nuk duhet pretendoj se ne kemi marrë diçka dhe po e xjerrim për çështje nacionalizmi ekstrem ndryshe. Jo, në fakt, ne po tregojmë të vërtetën. Dhe këto janë të dhëna të vërteta, të cilat gjithkush, nëse u lëmton, mund t'i dokumentoj. Ne kemi sjellur e ripërsëris vetëm dokumenta. Dhe këto dokumenta thonë se qof Patriarka Napejës, qof Manastiri Deçanit, qof Manastiri Graçanicës janë e shumë e shumë të tjera, sigurisht, por për marrë këto treja që janë pak më të njohura për publikun, sigurisht janë me rrënjë iliro-arbërore, janë ndërtuar të paktën 800 vjet, pra 8 shekuj, për para se slavët të pranoni krishterimin. Kjo është historia, nuk mund të bëjmë ndryshe si shduan tjerët. Marin, në dokumentar ke përmendun këto të trija edhe shumë të tjera që the, apo? Edhe sigurisht të gjitha dokumentuara dhe keni shfaqur edhe në dokumentar. Pavarësisht se ata i kanë parë faktet, përsëri kanë reaguar. Po, me sa duket i ka djegur fakti që ne e prodhuam këtë dokumentar me titra anglisht, pikërisht për të treguar, për t'i treguar edhe opinionit ndërkombëtar, për t'i treguar edhe shikuesve të huaj, se çfarë kishte ndodhur me deformimin e historisë. Kjo me sa duket i ka turbulluar shumë, sepse janë mësuar që ta bëjnë historinë parivaj, apo ashtu si që duan. Dhe pikërisht, kjo është arsye që ka patur në pas që reagim kaq masiv, por unë do doja ta ritheksoja se nuk do ketë të reqe në asnjë moment, të vërtetës do t'i shkojmë deri në fund, duan apo s'duan ata që e kanë deformuar. Shqiptarët janë autokton, ne jemi shqiptarë si në Shqipëri dhe si në Kosovë, jemi vlezër, jemi një gjak, dhe sa do që nga përpikin të ndajnë, është e vështirë, nuk në ndajnë do të. Marin, ke pasur, sigurisht, ke pasur përkraje edhe nga institucione, kanë bërë atë ndoshtat kundër reagimin ndaj tyre institucionalisht? Në fakt jo, si shë ndodhë gjithmonë tek ne shqiptarët, institucionet tona të qalojnë shumë,
kam përshtypjen jo vetëm në Tiranë, por edhe në Prishtinë. Kemi të njëjtën situatë, situacionet tona janë shumë të mefshta, nuk reagojnë si duhet. Ke kërkuar ti personalisht që të reagohet? Nuk është e nevojshme. Apo nuk është e nevojshme, normalisht. Nuk duhet kërkoj unë mbështetjen këtë rast, në momentin që të gjitha institucionet e vendit fqinj reagojnë, në momentin që të gjitha mediat vijnë në një sulm, po e quaj kështu, masiv, do të ishin vetë institucionet cilat do të reagonin dhe të ritheksonin këtë çështje. Ajo që është më anormale është që në fakt të gjithë të punë që kanë bërë studiues me radhë, ripërsërisht nuk e ka bërë Marini i pari, Marini ndoshta është i fundit, e kanë bërë shumë studiues përpara Marinit. Në fakt duhet ta bënin zyrtarisht institucionet, të plotësonin dosjet e mirëfillta dhe t'i dorëzonin aty ku duhet për t'i bërë të gjithë institucioneve ndërkombëtare të kuptonin se si është deformuar historia e shqiptarëve. Dhe kjo nuk ka ndodhur vetëm me krahun e serbëve, kjo ka ndodhur me krahun e grekëve, kjo ka ndodhur me krahun e maqedonasve dhe malazezëve, pra është diçka që ne kemi hasur në përgjithësi. Dhe është fakt që ne nuk reagojmë asnjëherë në mënyrë institucionale. Po. Marin, tani do doja që të ndalem pak më tepër tek dokumentari që ke realizuar. Sa kohë të ka marrë? Sa e ke pasur vështirë ta realizosh këtë dokumentar, duke pasur parasysh që të zhdashur të mbledhësh fakte kudo? Shikoni, më zhdashur diku 3 javë apo 1 muaj. Janë fakte që janë në fakt publikuar në shumë studime, që i ka sjell shumë historian apo hulumtues, dhe mua më është dashur thjesht, po themi, të përzgjedh ato që ishin më të fortat dhe t'i rendis në mënyrën që të jepnin dhe atë mesazhin që ne donim. Sigurisht, do kisha dashur që të arrija edhe të përfshija pamjen nga brenda këtyre objekteve të kultit, por vjen për t'u theksuar se ajo që është dhe më e çuditshme dhe që flet vetë në fakt, është që të gjitha arkivat e këtyre objekteve të kultit qëndrojnë të mbyllura. Pse qëndrojnë të mbyllura? Nëse janë me të drejtën në rastin konkret, nëse është me drejtën Beogradi, pse i mbajnë të mbyllura? Në fakt i mbajnë të mbyllura sepse aty ka shumë të vërteta. Ka shumë të vërteta që flasin për historinë e tyre, historinë e vërtetë, jo një histori të rreme, siç në fakt duan të na shesin. Është një histori që tashmë nuk mund ta përtyp më asnjëri. Është koha që ne të themi të vërtetat ashtu siç janë. Dhe të vërtetat, unë siç e thash, ashtu siç e kanë thënë shumë të tjerë, ato janë objekte kulti lirore berore. Marin, pavarësisht ndoshta që ke kërkuar leje për të hyrë në ato arkiva, apo jo, sepse nga njëherë e kanë ata arsyetimin se duhet të ketë leje të veçantë apo diçka të tillë. Shikoni, të gjithë studiuesit shqiptarë që janë përpjekur të hyjnë në këto arkiva nuk janë mirëpritur. Ky është fakt. Jo vetëm për të hyrë në arkiva që jo, por as për të vizituar ambientet e këtyre objekteve të kultit, sepse në një pjesë të tyre, siç dihet shumë mirë, janë i gjenë edhe në gdhëndje, i gjenë edhe në objektet arkeologjike, i gjenë edhe në rënojat arkeologjike. Pra, si mundet, nëse arkivat mund t'i fshim, po themi kështu, po mirë, si do bëjmë me ato rënoja arkeologjike? Nëse ne kemi rënoja arkeologjike që janë të shekullit të parë dhe të dytë, pra të periudhës kur krishterimi ka kaluar në Iliri. Si ta bëjmë ne që slavët nuk ishin ardhur akoma në atë periudhë? Nuk ishin ardhur. Dhe këto ata nuk e shvojnë dot. Kjo është arkeologji, është diçka e prekshme. Pikërisht për këtë arsye nuk lejohen as arkeologët shqiptar, as studiuesit, as historianët dhe as hulumtuesit shqiptar. Pa tjetër, prandaj edhe kemi një politikë të tillë, Marin. Kjo është arsyeja, definitivisht. Do doja që të pyes pak për dokumentaret të tjerë, sigurisht je duke bërë diçka edhe më të bukur, edhe më të mirë. E rëndësishme është që nuk do të ndalemi. Përpiqemi gjatë gjithë kohës. Pa tjetër, përpiqemi gjatë gjithë kohës me grupin që të vazhdojmë ulumtimet, për të sjellë të vërteta sa më të forta, po themi kështu. Ajo që mund të them me siguri është që shqiptarët kanë shumë për të treguar. Është koha që të ngrem kokën dhe të mos druhemi as pak të themi që jemi shqiptar dhe të jemi krenar që jemi shqiptar. E di shumë mirë që politika na ka bërë shumë keq, që politika na ka mbajtur, po themi na ka goditur jashtëzakonisht shumë. Megjithatë, ne shqiptarët në Shqipëri apo në Kosovë, të gjithë bashkë si shqiptar, duhet më në fund të mos kemi më frikë dhe të tregojmë atë që na kanë grabitur gjatë gjithë historisë.
do e bëjmë bashkë, Marin, gjithsesi, nuk duhet të ndalemi asnjëherë. Kjo është një iniciativë shumë domethënëse, si për ne këtu në Kosovë, si për ju atje në Shqipëri. Shpresoj që një ditë do ja vlej barra qiran, që thoni ju. Nuk, ajo nuk diskutohet. Gjithçka mund të ndrohet, gjaku nuk ndrohet. Gjaku është gjak. Gjaku ne kemi të njëjtë. Marin, falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë intervistë. Dëshira do të ishte që t'ju kem në studio edhe të shpalosnim shumë gjëra në katër sy apo me kamerë, kështu që kur të përfundoj kjo situatë, patjetër na lajmëro kur të vish këtej. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë shikues të dashur, me ne në intervistë përmes Skype ishte ulumtuesi dhe gazetari jon i mirënjohur dhe i dashur Marin Mema. Le shpresojmë që të gjitha ato që ai tha një ditë të realizohen dhe të mos jenë problematike për ne, ashtu edhe të mos jenë diskutueshme siç po i diskutojmë sot edhe në këtë studio. Të gjithëve ju falenderoj për vëmendjen. Kaq ishte emisioni pas ditës për sot. Ne do të shihemi përsëri nesër në të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirupafshim.